mendoj se çdo forcë politike është e lirë për të bërë zgjedhjet e veta. Unë jam shumë optimiste, realisht, për të ardhmen. Sekretare e Parlamentit do garantoj se kushtetuta do zbatohet pik për pik. Kushtetutën për fatin ton Edi Rama na ka bat fort dhe ne do vazhdojmë të qeverisim për të fituar zgjedhjet 23 qershorit. Sigurisht me ndarimin më të madh për 4 djemë të ri, për 4 shkodran të dashur, të ndërum, që sakrifikun jetën e tyre, që ne sot jemi këto që jemi, që Shqipëria tjetë antare natus, që të ri të lvizin të lirë pa viza, dhe unë jam shumë optimiste, se dhe 23 qershor, shkodran, për jo vetëm shkodran, shqiptar do din të zgjedhin, atë që është më mira për vendin e tyre.